shqiptare të juristë të cilët e kam përcjellur këtë festival në tre metet të ti. Profesor Dr. Muzafere Mustafa, studiuse e folklorit. Profesor Hakim Ulliqi, profesor i koreografis. Sejmen Gjokoli, drejtor i qendrës kulturore Aulona dhe Aulona Interfolk Festival nga Vlora, Republika e Shqipërisë. Thank you.
kush bandri do pe Kosovare. E kush lufdoj o mbi male gur. Kush mbet Shqipen e flamur. E kush u bom o simbol luftari. Shikoya, jika ada.
nuk bëhë.